Ne në takimin e kalum të ndumë të sqarem që që do të thot fitoreja madhe dhe vërtetja dhe qartë dhe që do të thot humbja e vërtet edhe madhe dhe qartë. Përmendëm në ndesin e kalum si pas ajeteve të Kur'anit edhe nga prakse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe muslimave të hershëm është që fitoreja madhe edhe e qartë edhe e vërtet është hyrja në gjennet. Edhe humbja e madhe, humbja e vërtet edhe e qartë është hyrja në xhenem. Andaj e themi këtë sot kur njerëzit i kanë ndru kantarët e tyre. Kur kriteret e tyre për vlerësimin e të mirës së të keqës janë përmbys. Andaj sot njerëzit nuk mbështeten në kriteret të shëndosha, burimore, të cilat u garantojnë njerëzve rritjen edhe ngritjen edhe lartësimin e shijes e tyre. Andaj në mungesë të kriterieve të mirëfillta, sot njerëzit nuk dinë të bëjnë dallimin mes asaj që është e mirë dhe asaj që është e keqe, asaj që është e dobishme dhe asaj që është e dëmshme, ajo që të çon përpara edhe ajo që të çon dekadencë. Edhe çka është më e keqe se kjo, se njerëzit shumë herë të kundërtën e bëjnë. Të mirën e emërtojnë me të keqe, edhe të keqen e emërtojnë me të mirë. Përparimit i thënë dekadencë, e dekadencës i thënë përparim. Zhvillimit i thënë prapambeturi, e prapambeturis i thënë zhvillim ose emancipim. E kështu më rrath. Andaj, elementi i shëndrimit të nocioneve, të kritereve, të masave matëse, prej të mirave në të këqija ose prej të këqijave të mira, ndodh në munges të një bot kuptimi të qartë mbi fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj edhe nga mos posedimi bot kuptimi të qartë edhe mbi jetën, mbi domethënien e jetës, mbi afatin këtë jetë, mbi të mirat e kësa jetë, ato a janë superlative, apo janë kalimtare. Andaj, gjdo e mirë që e prej të njeri unë këtë botë, e mira ma e madhe, është kalimtare. Mjafton fakti se ajo është kalimtare, që të ndalë ty edhe të fillojsh të mendosh, mirë, a ka diçka që nuk përfundon? A ka ndonjë e mirë, a ka ndonjë knaci e cila nuk ka fund? Po ka, atë mundohemi na më të regu njerëzve. Mundohemi të tregojmë njerëzve, o jo njerëz, hap një sytë. Aktivizohen e mendjen, mendoni, krahasoni, analizoni, që kuptoni knacit e vërteta, knacia një minut, pas të cilës vjen delimi pa fund, këtë nuk e bon njeri u i menqër, njeri u me racio të shëndosh, me intelekt të gjallë, s'ka shansë. Kjo është misioni i secilit musliman të mundohet, përpiqet, të vepron të lëviz që t'ja sqaron vllaut vet, ndal vllajim. Mos u jep pas epsheve. Mos vrapo pas imoralitetit. Mos u jep pas alkoolit. Je musliman. Je besimtar. Ti si besimtar duhet të respektosh kode, të respektosh norma, të respektosh kufi. Pse ti nuk humba asnjë send me respektimin e kodeve të besimit, kodeve të moralit, kodeve të adhurimit, nuk humba asnjë send, mos u brengos. Nuk ti ngulfat të drejta tuja islami, por islami e kanalizon e epshin tanë, nuk ta ngulfat, mirë po e kanalizon. E kanalizon në një drejtim kur ta përdorish epshin ta në drejtim, vetëm të mira do të përjetosh edhe do të fitosh, asnjë send nuk do të humbish. Kjo është qëllimi dhe sunimi i islamit. Ato nevojat të cilat ne ka krijuar Allahu Gjereshanu në unin ton, në personitetin ton, në ne, të shfrytëzojmë ata në hapsirat të cilat ne i ka hapë Zoti Gjereshanu, e shfrytëzimi i nevojave që i kemi në personalitetin ton, në hapësira që ne ka dhënë Zoti, e sjellin të mirën një pas një. Andaj na prat edhe
thamë se qka është fitore e madhe, qka është humbje e madhe. Nuk është fitore e madhe, fitore ose fitimi i madh gjigant në një biznes. Nuk është fitore e madhe kryerja e fakultetit. Nuk është fitore e madhe ose fitimi i madh ndërtimi i një shpallatit. As blerje një veturës së mirë. Këto ketë janë të mira, na nuk i mohojmë edhe duhet, mirë po, nuk janë kjo fitimi kryesor. Pse? Sepse janë kalimtare. Do të përfundojnë. Do të përfundojnë. Pa marë parasysh të gjasin, do të përfundojnë. Pasi që janë të mira të cilët përfundojnë, nuk janë superlativ ata. Nuk janë super të mirat. E super e mira, super fitoreja, qenë ka hyrja në xhenet edhe largimi edhe mbrojtja nga xhehenemi. Kur falem në ndesën e kaluam, përmendëm edhe rrugën e cila qënte fitore, edhe rrugën e cila qënte humbja, edhe thamë qartë edhe shkurt. Rruga e derte fitore edhe fitimi i madh është respektimi Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kaç nuk ka më tepër. Që kjo është rruga, këtë janë binart. Respekto Allahun subhanahu wa taala, respekto pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, binart, edhe ec. Nuk ka më shumë punë. Edhe kundërta, rruga e cila të çon në xhenem në humbjen e madhe është mos respekto Allahun dhe mos respekto pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kaç nuk ka më tepër. Mirë po harova ndeshën e kaluam ta tham këtë hadith i cili e rumbullakson krejt këtë në formë shumë interesante. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. I tërë umeti im do të hynë në xhenet përveç atij që refuzon. Shumë interesant. Gjithë umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të hynë në xhenet përveç atij që refuzon. Të befasuar, të habitun sahabët, shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thanë: "Wa man yaba ya Rasulullah, a ka ndonjë mendje që refuzon me hynë xhenet?" Ose ta kthejmë ndryshe. Nëse dikujt i thotë që 1 milion marka, a ka ndonjë mendje që thotë jo? Se cili njëri me ratë që të shëndosh, dhe të posë, ka problem, nëse janë të pasër ta, nuk kanë ku një fa prava vinë, nuk ka problem, pëse dhurat e madhe është. Meriton ta maresh, do mëndë dhe ta shvizhësh, atë ku me në të jeshë me arsyshme. Ose një palat, ose një vetur, ose nuk thot askush jo. Edhe kjo është në regull. Ashtu si kurse askush nuk thot jo, në të mirët e kësaj botët e cilë janë kalimtare, nëse shvizhën mirë, do të përmendesh edhe do të fitosh sevap nëse i bën me besim, nëse shfryzon keq ato do të përfundojnë edhe as përmendje e mirë, as sevap, as kunicën përveç se mëkateve. Edhe më tepër se kjo, kur thoje për shembull Zoti gjithashtu urdhno xhenetin, a ka dikush që thotë jo? Nuk ka, andaj janë habit sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Wa man yaba ya Rasulullah, kush refuzon ai dërguari i Zotit?" Shikoni përgjigjen. Kush refuzon? A doni ta dini kush refuzon? Qartë është, edhe ajo është shkurt. Men e ta'ani dekhal el gjene, rruga, kush më respekton mua, hynë gjenet. Wa men asani fekat eba, e aj që nuk më dëgjon, nuk më respekton mua, i ka refuzu. Dhe shkoni. Dhe dhëtë, se nuk ka falas as një senda, kështu islami neve në mëson, islami neve në mëson në pun, në aktivitet, flijim, përpjekje, mund, s'ka gati. Andaj unë habitem, shumë, kur i shumë muslimanët, si dhe mos të rinjt, të cilët janë plot energji dhe potencial, nuk kanë ko, një orë me ndëgjua që ka thonë Zotë e Gjereshanë, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në kohë kur ata ndëgjojnë 23 orë, 24 orë, edhe ma tepër, gjdo sendë. Atë hynë edhe mësimi, pra ata që mësojnë, ata e poshtë janë shumë pak, edhe hynë lomotitjet e shumë ta që ndëgjone dhe thuan në përtubime, kafe, kafene, kështu më radhë, të cilët janë të padobishme. Kjo, nanën tjetër, më habit edhe dembelia për të cia madhe, në të gjitha lëmit e jetës, jo edhe në aspektin fetar, më së flasim, se kjo ndoshtë është segmenti ma i dopt ku janë aktiv musliman, në aspektin fetar. Mirë për dhe segmente tjera, janë të dopt në studime, janë të dopt, do më thonë, në punime, janë të dopt në inovacion, janë të dopt, në gjësën janë të dopt, nuk kanë vullnet, nuk kanë ambicien, nuk kanë energji, nuk kanë potencial. Edhe në hapat e parë ata ndalën, edhe dorëzohen. Kur islami edhe hyrin në gjennet, e ka bo me punë. Andaj në deshën e kalume përmendëm,
rastin kur Rabiatu ibn Ka'b al-Islami radiallahu anhu ka bujt një jetë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe ja ka ofru ujin për abdest, edhe i ka bo hizmet, e ka shërby pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Normalisht, tani kur ta bën një njëri të mirën, na si njerëzit thjesht mundohemi t'ja kthejmë, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam automatikisht më njëherë ka dashur t'ja kthenë të mirën që ja ka bën. Thot kërko çka të duash për hizmetin, për shërbimin tan që ma bane. Thot kërkoj pa një pa dy. Dije synimin tim ve ëndrrat tim ve. Kërkoj që të të shoqëroj në xhennet. Pse sa e din dallimin që ka mes gradave të mëdha që janë xhennet. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha u kri të koft. Ja, po tha çka i tha? Po no. Aini ala nefsike bi kethati sujud, ndihmoj vetes tonde me sejdë të shumta, bën shumë namaz. Po nuk tha mirë u kri, ma ke bëu këtë shërbim, jo, po punë. Kështu është Islami, vazhdimisht mëson njerëzit në punë, aktivitet. Nuk ka stopim në Islam. Nuk ka ndalje, nuk ka status quo. Se për çdo sen ka Islami zgjidhje, edhe për çdo sen duhet punë. Nuk ka situatë do thotë të pauzume, edhe ndalet as para as mbrapa, aleikum salam. Andaj këta janë disa prej porosive që më dhan pa u theksuar ndesën e kaluar, më dëshirova që ti përmendi, të cilat njëkohësisht janë dhe syhimi në pjesën tjetër të dersit që do flasim për gëzimin me xhenet dhe tërheqja e vërejtjes nga xhehenemi. Ose thon ndryshe edhe stimulimin xhenet, stimulimin fitoren e madhe. Ju sot e shihni se metoda e stimulimit është për metodave bazë në metodologjinë pedagogjike në përgjithësi. Njeriu kur don ta nxit dikant të bën një punë, duhet ta stimulon. Pse njeriu zakonisht e ka plan faza e dembelisë dhe përtacisë. Sidomos në mungesë të informatave të plota, të dijes së gjithëpërfshirëse, së perceptimit të plot të dobisë edhe dëmit, fitores edhe humbjes, në mungesë të informatave njerëzit nuk e kanë atë aspiratën e madhe për të arritur te fitore, as aspiratën e madhe për të larguar nga humbja. Andaj njeriu, është kjo një teori e cila është vërtetuar nga praksa e njerëzve, teori e popullit, se nëse dëshiron ndokend të ashtish punën në gjak, thot lënën e të punon le ta shijon knacin e marrjes parave. Kur fillon njeri në biznes, në bizneset e para, ose hapat e para në biznes, kur fillon me grumbullu, me marrë para, me përjetu fitimin, atër fillon biznesit dal nga dal me hinë gjak. Pse? Se stimulës është aj i shef paret. Grumbullimin e parave, rritjen e sasisë e parave. Normalisht, në gjenetin nuk mund të përjetujem që tani që tak, mirë po, elhamdullillah Zotit, që aj në Kur'an ka përmen shumë ajete, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar shumë hadithe, të cilat neve na stimulojnë për në xhennet. Edhe të mbetemi pastaj në atë gjadën e madhe, në atë rrugën kryesore të Islamit, mos shmangemi gjathas, as mos shmangemi majtas deri në momentin kur do t'i japim shpirtin Allahu xhaleshanu, sepse kjo rrugë, ky proces, ky mision nuk ndërpritet me kalimin e Ramazanit, nuk ndërpritet me kalimin e haxhit, nuk ndërpritet me 2-3 vjet ose 4 vjet sikur se ndërpritet një proces arsimor për shembull i lartë kështu më radh, jo. Ajo vazhdon me vazhdimin e jetës tonë. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, adhro zotin tan derisa të vere vdekja. Deri në momentin e vdekjes duhesh të jesh besimtar i devotshëm i cili përfill edhe respekton kufin që ka caktuar Zoti xhaleshanu. Ja do të lexojmë disa ajete se si Allahu subhanahu wa taala i ka stimuluar njerëzit për në xhennet. Thot Allahu në Kur'an: "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Edhe nxitoni kah falja e Zotit tuaj dhe kah xhenneti, gjerësia e të cilit është sa kur qiejt dhe toka, xhenet i cili është bërë gati për ata që janë devotshëm. Pra, nxitje. Nxitoni, mos u ndalni, mos u hamendni në këtë rrugë, vëllezër, pse kjo është rruga e fitores vërtet. Pastaj
në vijim i përmend disa vepra, se si të veprosh, alladhina yunfiquna fi s-sarra'i wad-dharra, ata që shpenzojnë për hir Zotit kur kanë edhe kur s'kanë, kur janë mirësi, mirëqenje dhe bollëk, edhe kur janë situatë vështira, ata japin për hir Zotit xhaleshanu. Wal kadhimin al-ghayd, edhe ata që e ngulfatin mëllëfin e tyre. Shikoni, pra unë pra tham disa herë, nuk duhet frigohen njerëzit nga Islami. Politikanët ton, elita e jon, alaikum salam, intelektualët ton, nuk duhet friksohen për Islamit. Sepse fundi fundit, kjo Islam është publik, është i hapën për gjithë. Kurani është para neve, hadithet e pejgamberit alaihissalam janë para neve, kështu që nuk ka diçka të fshehur në Islam. Nuk është fetarizmi ose të kapur për Islam, nuk është ndonjë sekt sekrete ilegale e cila mundet pastaj të sjell dëmet e veta. Jo. Përkundrazi, Islami edhe deportimi i Islamit në brezin rinor, në masat e rinis, vetëm i garanton një ardhmëri të lumtur popullit ton. Pse? Se e mbush shpirtin e tij me vlera të larta të moralit Islam. Ata që shpenzojnë për Zotin kur kanë edhe kur s'kan, kur janë bollëk edhe kur janë situatë vështirë, pa a ka altruizëm më të madh se sa ai altruizëm të cilën e preferon, e stimulon Islami? A nuk janë bosët njerëzit egoist dhe në atë gradë sa që nuk toleron askend për e thi? Kush e shëron këtë egoizëm? Kush e shëron këtë materializëm të madhë i cili ka deportu në palcën e shpirtit besimtarit? Askush tjetër përveç se mësimet e Kur'anit edhe mësimet e hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A ka mundësi na si popull të mbijetojmë këta, të rezistojmë sfidat e mëdha me të cilat ballafaqohem pas solidaritetit mes neve? Nuk ka mundësi. Kush e ushqen? Kush e ushqen solidaritetin mesin ton? Kush? Besimi që kemi në Zot, premtime që ne ka dhënë Zoti se kush jep për hir Zotit, Zoti ja shon fishon atij. Vëllazër, këta vlera të cilët kanë mbetë te ne, kanë mbetë fal besimit ton që kemi në Zotin xhaleshanu. Fal imanit ton, fal Islamit ton. Pse kështu nuk janë tjerët solidar nga popujt tjerë të Ballkanit, qofshin slav ose joslav ose popujt e perëndimit, në thojza të civilizuar edhe modern? Pse ata nuk janë solidar kaq? Pse vetëm feja, rregullat e fes, kodeksi i moralit fetar, të cilin na si musliman duhet të transmetojmë, sidomos na që jemi të ri, garanton altruizëm i cili e ndriçon bar popullin ton, garanton solidaritet i cili i barazon njerëz i ngrit, të varfur në ngrit, kjo s'do të thotë detyrimisht që edhe të pasurin të ul, jo, se normalisht Islami e garanton drejtën e pronës private dhe këtu nuk ndërhyn. Mirë po, nuk lejon që i pasurin të jeton botën e vet, edhe mos ketë ku një farë kontakti edhe mëshirë ndaj atij që është i varfur në botën e varfërisë. Por jo, ai vazhdimisht e lën kontaktin mes botës së pasurve edhe botës së varfërve, edhe u ka bërë obligim që ata të kujdesin për ata që janë të varfër nëpërmes obligimeve të shumta, për tyve është zekati, për tyve do të thotë sadakaja, për tyve është sadakatul fitri e kështu me radhë, kështu me radhë. Andaj thirrja në fe, vëllazër, na duhet ta tua tregojmë tjerëve. Duhet ta përkrojmë dhe ndihmojmë. Se s'kemi rrugdalë tjetër, na rinia jonë është në thkriç. Ja do të mbetet besimtare, e moralshme, e sjellshme, e ndershme, ose dhe të bëhet afetare, mos besimtare, pa moral, pa sjellje, pa nder. Nuk ka rrug tjetër, unë nuk shoh. Let ma tregon dikush në një rrug tjetër të tret përveç një me dy rrugve. Andaj, thira jonë rinin në fe, do thot, thrasim rinin tonë që të respekton babën edhe nonën e vetë. E thrasim rinin tonë që të respekton profesorin edhe mësusin e vetë. E thrasim rinin tonë që të nderon plakun edhe plakën.
e thrasim rinin ton që ta donë vlau, vlau në vetë, shoku, shoku në vetë, miku, miku në ti, e mos ketë në mardhonjë të raportë të tyre të rafti, mashtrime, nënçmime, ofendime, shardje, kështë më rodhë gjera dukuri negative të cilët për fatkes që janë prezentit në mesin rinis ton. Pra na kërkem filtrim pasim të rinis, e qka ofrojnë tjertë? Kush kujdeset për moralin e rinis ton? Ata që, si kurse shumë bukur e tha, mbrom me një të bim vlaujon, Feridi, se paramendoni shia e popullit ton qëfar nivele joshtë. Kur në konce, festivalet e tynve muzikale, vlerën matë lartë vendin e parë ja japin një kongës e cila thret në imoralitet. Paramendoni qëfar paradoksi, tani ato institucione, thrasin në nder, në moral, në sjellje, në vlera apo na që u atërhekim vërejtë njerëzve nga këto vepra negative të shëmtuara. Kush i ka dhënë tonë popullit tonë shpëtim? Na apo ata? Pa marë parasysh etiketime që ata i përdorin për të bë barjera mes neve muslimanve që thrasin me rrugën e Zotit Gjereshanu edhe popullit i cili herëherë është më afër neve, e herëherë është më afër atyre. Pa marë parasysh etiketimeve. Leti te i kalojmë këto etiketime edhe depërtojmë në esencën e thirrjes sonë, esencën e fjalive tona, esencën e porosive tona. Do të shohim ku është synimi, ku është qëllimi jonë. Edhe normalisht të te i kalojmë marketingun, zbukurimet, mikjaje që i kanë vënë ata para thirrjes së tyre, edhe depërtojmë në esencë të qëllimeve edhe synimeve tyre. A nuk u vërtetu shumë herë se ata nga gjithë të fjalë të bukura, nga gjithë ky marketing i madh, nga gjithë kjo makijazh gjigant që bëhet, synimi tim është thjesht individual ose klasor ose klanor. U vërtetu shumë herë. Andaj, na duhet të ndihemi krenar kur e marim përsi për misionin të thrasim në fejnë e Zotit. Sepse me këtë mision, na jazgjasim ymrin popullit ton. Jashtojmë komponentet edhe elementet e fitores. Jashtojmë shansat e fitores. Na me këtë proces, me këtë mision, me këtë pun, i garantojmë popullit ton mbijetes, e cila është sot shumë e fështirë. Në shumë mejdane, në shumë lëmi, lufta jonë është luft e mbijetesës. Andaj, na që kemi marë përsi për këtë mision, na me punën tonë, mundohemi që popullit tonë t'i garantojë mbijetesë, duke i njoftë popullion Zotin e vetë, duke i njoftë obligimet që ka ndaj Zotit vetë, duke i njoftë fejnë vetë edhe regullat e fejnë vetë, duke i njoftë obligimet që ka ndaj rejtit qoqërisë popullit vetë, edhe duke njoftë obligime që i kanë dhe i vetë vetës. Vetëm kjo fe, islami, me gjitha regullat e veta, me gjitha vlera që i propagandon, edhe i demonstron, vetëm kjo islam e ka atë fort edhe energji, që ta jep këtë garancë, edhe të jep këto premtime, edhe ta stimulon besimtarin ka ajo që është me mira. Pra, nxitoni ka falja e Zotit tuaj, dhe gjeneti, gjerësia e të cilit është sa qiejt dhe toka, xheneti i cili është bë gati për ata që janë devotshëm, alladhina yunfiquna fi s-sarai wad-dara, ata kush janë ata të devotshmit? Të devotshmit janë ata që shpenzojnë kur janë bollëk edhe kur s'kan. Edhe kur e ka një dinar, ai është i gatshëm altruist deri në shkallë që ta t'i jep përparësi interesit të vllaut vet para interesit të vet. A ka kësi shembuj një historinë moderne të popullit tonë? Nuk ka. Nuk ka. Pse nuk ka? Pse mungon promotori i kësaj vlere? Mungon generatori i kësaj vlere? Munges të imanit i cilë është promotori dhe generatori i kësaj vlere? Është e fështirë të rjetë kjo shembull tyrë. Pastaj që ka thotë Zotë Gjeleshanu, u al-kadhi, imin el-gajdh, edhe ata që e ngulfatin, mlejfin, ose e mbajnë vetë vetën
kur të nervozohen edhe kur të hidhrohen edhe kur të nervosen. Nuk pëlqasin për njëherë, për ndal. Se njeriu kur është hidhruar edhe nervozuar nuk mund të gjikon drejt. Edhe shikoni çka na mëson kjo neve. Na mëson një sistem të madh të jetës. Vëllazër, duhet të mendojmë rreth Kur'anit, Zoti na ka thirrë të mendojmë rreth Kur'anit. Afara atadabbaruna al-Kur'an, pse ata nuk mendojnë rreth Kur'anit? Ose valli kanë zemrat e mbyllura me dri. Kjo neve na mëson që në jetën tonë të përgjithshme, në politikën tonë, në ekonominë tonë, në arsimimin tonë, në hapat tona, në çdo send, nuk duhet të jenë reagime ata, por duhet të jenë hapa të studiuara dhe të analizuara mirë. Sepse çdo vendim i cili miret në afekt, çdo vendim i cili miret në si reagim i ndaj provokimit të armikut, nuk është i shëndosh edhe i matun edhe në vend. Andaj vol kadhimin gajt ata që e kontrollojnë vetveten kur hidhrohen, ndal, pusho pak. Qetso. Le të kalon hidhrimi, mllëfi. Nervoza, ndal. Tani largohet mbulesa nga mendja jote edhe fillon të mendosh shëndosh edhe pastër edhe qartë. Çdo vendim që miret në këtë situatë është i dobishëm. Andaj na duhet planifikojmë. Jo në ndikim të provokimeve, në ndikim të afektit, por të planifikojmë, të studiojmë edhe të krijojmë, të hartojmë plan programe të qarta, me synime të qarta, qofshin ata faqshkurt ose faqata, kryesore të jenë planifikimet tona larg ndikimin nga reagimi momental ose nga provokimi ose nga afekti që e kemi. Pastaj والعافين عن الناس اذا تاچ i falin njerzit ata qi falin njerzit a nuk bën sot ja për fatkeq për shembull nga ajo që lexojmë për gazeta shohim se pas luftës janë vrarë më shumë muslimanë sesa në kohën e luftës a nuk është kjo problem dukur i mjaft e madhe negative si guzon muslimani si guzon muslimani të mendon jo ta bën aktin e vrasjes e vllahut vetë musliman, si guxon? Si guxon? Mirë, po pse vjen kjo? Vjen mungesa e imanit, të edukatës, moralit, ndërgjegjes, mungesa të përmbajtjes vetvetes gjatë hidhrimit edhe mungesa të parimit tjetër kësaj vlere që ul afina linnas wa falin njerëzve. O Allah, se cili për neve gabon? Ama për çdo gabim të vogël na me fillue me i pastru gabimet me vrasje, sa njerëzit do të mbeten rrugën tokësor. Andaj, jo rastisht prej vendimeve, prej ligjit penal të islamit është që kush vret, vritet. Se për vrasjesin nuk ka mas edukative matë madhe sa ta vrash ata. Edhe tjetë shembulltyr për tjetë mësa marin këtë guzim. Kur ndo kush do të mendon të vret vlaun e ti të mendon, një herë, dy herë, 5-100 herë të mendon. Se se vaj do të vritet. Nuk e shlon kjo dorë, kjo punë në dorë se cilit, se kush donë si donë të vepranë. Ka regula. Mirë po unë e di nga jetë e unë e përdiqme se shumë herë zankat që arinë dhe të vrasja fillojnë për gjerave shumë të imë të të vogla. Pse nuk di me falëna. Kujtë nuk di me falë, nuk di me falë vlau tonë se shkallë për a falim, arinë një kutë për a falim më një herë. Për harojmë bilim. Mirë po vlau tonë, je i godzim shumë mos t'ja falish edhe t'a vrasish, t'ja marish në përkam gjakun e ti. Kurse për jamiris për Allah, se më përthon, në khutben e ti, lam të mirë se duke përmend vlerën e vendit, edhe vlerën e kohës të një njënjind, në Qabe, në Arafat, në ditë gjumaje, ditë e vlefshme të haqit, gjithë të ditat vlefshme janë ngrumbluar dhe janë mbledh, ka thonë, a e dini vlerën e krymëve ditë dhe këti vendit? Po, aq edhe ma i vlefshëm, edhe aq ma i shenjt, është gjaku i muslimanit, pasuria e muslimanit edhe nderi i muslimanit. Andën munges të njohurive, ndodhin edhe këto anomali. Wa rafina i nas edhe ata që ua falin njerëzve. Wallahu ju hibbul muhsinin, Allahu i do bamirësit, ata që bëjnë mirë. Pas të thotë, shikoni anën tjetër. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum
E ka njerëz të cilët nuk janë standard në këtë kategori, vazhdimisht. Kjo është kategoria e lartë që duhet ta kemi na. Shpenzojmë kur kemi edhe kur s'kemi, e kontrollojmë hidhërimin ton, u afalim njerëzve. Mirë, po ka njerëz që nuk janë këtë nivel. Janë ndër këtë nivel, në kategori pak më të ulët. Mirë, po edhe ata kanë me vete aso elemente dhe komponente të cilat pas gabimit më njëherë i ngacmojmë që të kthehen, i ngacmojmë që të kthehen. Walladhina idha fa'alu fahishatan, edhe ata që kur bëjnë ndonjë imoralitet, do thot prostitucion, zina. Një djalë i ri vetmohet me një vajzë të re edhe e bëjnë aktin sikur se e bën gruaja me burrin e saj. Edhe ata që kur bëjnë prostitucion ose zina që përmendet në gjuhën e shariatit ose imoralitet në përgjithësi, sikur se është termi kuranor këtë rast al-fahisha, çorodi morale, degenerim moral, au dhalamu anfusahum, ose i bëjnë zullum vetvetes. Shikoni, Kurani si e përmend, i bëjnë zullum vetvetes. Nëse nuk e njeh Zotin, i ke bëu zullum vetvetes. Nëse i barazon krijesat me Zotin, i ke bëu zullum vetvetes. Nëse nuk e njeh rrugën e Zotit, i ke bëu zullum vetvetes. Nëse ja hap frerët e shejtan, ja liron frerët e shejtan edhe ai rastet ku duhet e ku s'duhet, në halal e në haram. Jipet pas prostitucionit, pas alkoholit, pas pijeve narkotike, kështu më radh. I ke bëu zullum vetvetes faktikisht edhe teoretikisht. Ata që jipen pas imoralitetit edhe bëjnë zullum vetvetes, çka e kanë me vete një element i cili i ngacmon, wa dhakarullah. Pastaj e përmendin Allahun xhaleshanu fastaghfiru li dhunubihim. Në momentin kur është duke bërë mëkat, i vjen tak ndal. Çka të bëj? Kujto Zotin. A ke harrua? Ky ngacmim i cili vjen befas e detyron që të kthehet astaghfirullah. Pendohet për mëkatin që ka bërë, kërkon falje nga Zoti për mëkatet e tyre që kanë bërë. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. E a ka kush ja fal mëkatet përveç Allahu xhaleshanu? S'ka askush. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, men një kush tjetër mos të insistojnë këto mëkate, mos i përsërisin her pas here, mos vazhdojnë këto mëkate, por nëse ka ndodhur ndonjëherë ka rëshqit, ka rënë në imoralitet, ka bërë zullum vetvetes, ka ardhur për kujtimin nga Zoti, ju ka kujtuar Zotin xhaleshanu, ka bo, ka kërku falje për mëkatën e vet, mos të insiston këto mëkate. Wa hum ya'lamun ma vadiya ulaika jazaohum maghfira. Shpërblimi për këta është falja nga Zoti xhaleshanu, nga Zoti tyre. Wa jannatun tajri min tahti al-anhar, jannete ndër të cilat rrjedhin lumej, khalidin fiha, ku do të mesin përgjithmonë. Wa ni'ma ajru al-amilin, sa shpërblimi i mirë është për ata që punojnë. Shikoni përfundimin e ajetit, sa shpërblimi i mirë është për ata që punojnë. S'ka pa punë. Nuk ka pa punë. Kush mendon se pa aktivitet, pa mësim, pa punë, pa lëvizje, bëhet i ditun, bëhet i pasun, bëhet me emër, bëhet me autoritet, e hyn xhenet, ai është i çmendur. S'ka pa punë. Shikoni përfundimin, wa ni'ma ajrul amilin, sa shpërblim i mirë është për ata që punojnë. Xhenetin na edhe nëse punojmë, nuk mund ta fitojmë punën tonë, se meriton puna jonë me fitu xhenetin. Edhe si kjo si e ngjan, sikur se po shohim një njeri me punu një ditë të plot, edhe fund me prit me marr një diamant. A meriton? Se meriton, le të punon çka të punon. S'mundoj që për një ditë ta merr në diamant. Andaj edhe ti me këtë punën e 60 vjetëve që e bën, nuk mundesh të fitosh ti atë pasurit të madhe të xhenetit, ose atë fitore, ose atë shpërblim të madh të xhenetit. Mirë po, punoti e Zotit xhaleshanu nga mëshira e tij ti shumë fishon vepra tuja. Ti shumë fishon që të arrin në nivelin e xhenetit, edhe ato nuk mund të arrin, edhe pse ti shumë fishon Zoti. Po gjithashtu sërish Zoti shon nga rahmeti i tij, edhe kur vjen puna te peshoja, peshohet me një anë xheneti shumë i rënd. Edhe vinë dhe për tuja, i shumë fishon Zoti, fillon nga pagës, edhe shonë Zoti tira mëshirën e vetë në bikto vepra, edhe barazohen. E mrinat
nivelin mes ata, ku bohan vepra tu jash kak për ta fitu gjennetin. Pashtu Allahu subhanahu wa taala fat, pasi që i ka përmend efshit e kësaj bote, pas të cilave mashtrohen njerëzit, sikur se janë efshi i grave, i pasuris, i kaloris, posedimit të tokave pjellore, bagatisë kështu më radh, thot kul a unabbiukum bi khairin min dhalikum, thuaj o Muhammed njerëzve, o ju njerëz, a doni të tregoj gjëra që janë më të mira se kjo, se këto? I përmend Allahu që janë në surën në ajetin para saj të surës Ali Imran. Shumë gjëra sikur se përmend atë dashuria ndaj epsheve, ndaj kalorisë, e bagëtisë, e pasurisë kështu më radh, arit e argjendit, edhe në pas, se këtu i kërkojnë njerëzit. Pas kësa e thot, thuaj atë të regoj për atë që është me e mirë se kjo. Lilledhine të kohë inda rabihim gjennatun të gjrimin të hti lënharu khalidin e fiha. Për ata që janë të devotëshëm, të zotë i tyre janë të përgaditura gjennetet dhe të cilat rjedhin lumej ku dhe të mbesen për gjithmonë. Pra kjo është problemi më i madh se pasuria e kësaj bote. Letjet sa tjet. Pastaj përveç hyrjes në xhenet, ku do të mbesë përgjithmonë, çka ka, çka i pret besimtarit? Wa azwajun mutahhara, edhe gra të pastërta. Nëse ndalim në këtë pjesë a jetit, gra të pastërta. Çka do të thonë? Pse ka përmend Zoti Gjeleshanu kur flet për xhenetin, gra të pastërta? Pse përmend këtë epitet, këtë cilësi të tyre? Për me tregu sa njerëz më shumë mashtroni sot, duke vrapu pastymet të papastërta të kësaj bote. Tani bëjnë kampanjë të luftojmë HIV-in ose SIDA-n, HIV virusin. Po mirë, çka ka nevojë ta bësh këtë kampanjë ti kur nuk e ke ndal, nuk e ke bloku, nuk e ke ngulfat shkakun e kësaj sëmundje? Edhe gjithë shkencëtarët, edhe gjithë mjekët, edhe gjithë thënë se shkaku i përhapjes së HIV virusit është shkaku më i madh kryesor, janë marrëdhëniet intime. Të pa kontroluara normalisht. Se më një familje besimtare, ku buri e mbron derën e tij, edhe gruaja e mbron derën e tij, nuk ka mundësi të vjen të infektohen me HIV virusin ata. Përqindja më e madhe, edhe pse unë e di, ekzistojnë edhe variante të tjera, sikur është injekcionet ose për shembull raste tjera, mirë po zakonisht është kjo. Andaj, edhe pse mjekët thojnë se realizimi i zbatimi masave preventive është metoda më e fuqishme për shërim se sa zbatimi i masave kurative. Preventimi është më i arsyeshëm edhe më i efektshëm se sa kurimi. Kjo si teori e këtë regullë, më kush e praktikon? Veç Islami e praktikon. Se Islami ka thonë, mos ju afro zinas. Mos ju afro lini shumë larg. Edhe sa ma larg zinas je, qash ma indershëm je, qash ma i pastër je, qash ma indergjeshëm je, qash ma i dobishëm je. Për rinia sot, nëse, në gjdo aspekt nëse elaborojmë këtë problem. Sot rinia sa por e hargjon internet të mirëcu me vajzat huja. Pse? Pse ndron kontaktin, marrëdhënien me të, vesh për shkak pse a për ndonjë romantik tjetër. Ai është provë me të cilën e mashtron vetveten. Sa parë harxhon mesazh tani këta kompanitë e ndryshme kanë gjetë se rinia jonë është pa ndërgjegje, nuk ka obligime, nuk ka detyra, flirt mesazhin ja fut. Edhe ti hen me flirtua, shkojnë 500 dinar për një moment. Edhe nuk e diti me ka flet. Po ashtu. Ai thith, do thot at disorientimin tan shpirtënor, shikoni. Disorientimin tan shpirtënor ata po ta thithin me gjitha mjetet e veta që kanë. Ose me një revist të fllisht, ose me një lidhje telefonike të fllisht, ose me nëpërmes internetit dhe përdorimit negativ të internetit, ose nëpërmes mjeteve të ndryshme që ata i kanë. Leje që ai po ta harxhon pjesën më të madhe të kohës. A ka ndikush për djemve që kur hinë mërës del para 2-3 saatëve? Ska shansën, do shtë edhe 10 saatë, 12 saatë nuk din me dalë. Të është 12 orë me qku ti, bisedat kota,
me njerëz imaginativ. Pa, a ka humbje më të madhe? Pra ta humb pasunin, ta humb kohën, ta humb koncentrimin, që është element i domosdoshëm për parim edhe zhvillim. Kur nuk e i koncentrum, ti s'munësh letësh, s'munësh punësh. Në më është i preokupum me ato muhabete që ke bo 10-12 orë në mirët, ose në, me ato flertë mesajë, kështu me radhë, por osi i humbun, nuk i kotit mblidhesh, edhe të fillosh, ta mblidhesh vetë vetën tonë, psikën tonë, shpirtin tonë, të fillosh punësh që ka të dobishme. Për kohën ta merë, pasunin ta merë, koncentrimin ta merë, edhe kështu të kalon rinia, duke vrapu pas flisirave. Po edhe nëse ndodh që ti bashkohesh, ajo është e pasër apo nuk është e pasër? Nuk është e pasër, pse para te i ka kalu shumë njerëz. Sa ajo e cila ka pranu që të bjerë në prehrin tan, para te i ka pranu me ronë prehrin e tjetër kujt. Përveç ati ose asaj që e bëjnë nikahin edhe vendosin që pej momentit parë të jetojnë si burë dhe gru, krijojnë familje të ndershme me përgjegjësi dhe ndërgjegje. Andaj Kurani përmend se zakonisht imoraliteti edhe zinaja dhe prostitucioni bëhen me gratë të papastërta në kuptimin e beqarisë, po edhe në kuptimin e ndrimit partnerëve, sikur se përdoret në gjuhën sot. E në xhenet janë gratë e pastërta, edhe janë beqare, do thot askush para te si ka përdor. Po edhe në aspektin fizik ose fiziologjik, ata janë të pastërta. Nuk kanë menstruacione sikur se kanë gratë kësaj bote menstruacione. Po janë të pastërta edhe në ndërgjegjen e tyre. Nuk kanë shpirt dhelpne që mundohet me mashtru, sikur se ndodhë, kjo në realitet në këtë të i dim. Po unë e i përmendi vetëm. Ka shumë vajza që e lujnë rolin e dhelpne, së mundohet me të mashtrua, për me do një natë kafeq, me ngrënë do një dark, me kalun do një natë festive, krentive, vitit të ri, edhe ma që të mjaftohet. Të mjecat mirë pasaj, i ru pafshim. Ska, edhe shpirtin e kanë të pasrë ata. Ata nuk, shikoj si ka, përmenë Allahu Gjereshanu, nuk e largojnë shikimin e tyre nga burat e tyre, nuk e largojnë shikimin, veç burën e vetë e shkonë. Edhe knaqë që të shiku burën e vetë. Pra, janë të pasrë ta në gjdo aspekt. Në gjdo aspekt. Mos flasim për bukurinë e tyre, se nuk është kjo, është shumë e rëndësishme, por nuk është as shumë e rëndësishme sa janë rëndësi këto elementet. Tjera, jo rastisht në Kur'an përmendet çdo fjalë, çdo shkronjë që përmend Kur'an e ka vlerën e vet, edhe ka domethënien e vet. Uridwanu min Allah, pas kësaj kulmi. Knatësia me Allahun subhanahu teala. Me qenë kënaq Zoti me ti është kul, knatësia më e madhe. Pse pas kësaj vjen çdo e mirë, unë e përmenda në një prej dersave që kemi mbajtur këtu, se nxënësi vazhdimisht mundohet ta fiton kënaqësinë e profesorit. Pse? Se kur të është një kënaqësi profesori me të, ai s'ka më problem. Sado që mëson, ai ka të garantuar me notën kaluese. Se profesori e simpatizon atë djalin. Domthonë, si ta fitosh simpatinë e profesorit, u kri problemi, ti mos ke problem në shkollë. Një familje si ta fitosh simpatinë e babës, u kri, mos ke problem familje. Si ta fitosh simpatinë e drejtorit të firmës ku punon, u kry problemi, s'ka më të problem. A kupton? Para mendoni, nëse e fiton simpatinë e Zotit Gjeleshanu. A ki më problem, s'ka më problem. Ama simpatia e Zotit nuk fitohet me mashtrime, me manipulime. Me dy tre, si thojmë në gjuhën tonë, në atë jargonin tonë lokal me dy tre fora, nuk mundet. Se ne mashtrojnë të Zotin Gjeleshanu. Mashtrojnë profesori, mashtrojnë prindje, mashtrojnë drejtori, mashtrojnë shoku jatë. Ama Zotis mashtrojnë. Simpatinë e ti e fiton me veprat sinqerta, serioze, konstante të pandaluna. Me këto po, mundesh me fitu simpatinë e Zotit. Kur ta fitosh simpatinë e Zotit, u kry. S'ki më probleme, nuk i të lashe. Andaj kjo është kulmi i fitores. Wa ridwanu min Allah. Wallahu basiru bil ibad, Allahu i sheh ropt e vetë se qka ata bëjnë, qka ata thënë, qka ata kulevizin, qka veprojnë. Pastaj, alladhina yaqulun, ata që thojnë rabbana innana amanna, o zoti jon, na të kemi zonë besë ty, të kemi besu, faghfir lana dhunubana, na i falë mëkatet tona, wa qina adhaban nar, edhe na mbroj nga zjarmi i xhenemit. Edhe këta e mbanor të xhenetit që lutem,
që kanë dhe cilësi tjera, as-sabirin, që janë durimtar, was-sadiqin, që janë të vërtet, wal-qanitin, që janë devotshëm, i adhurues të mëdhej, wal-munfiqin, edhe që shpenzojnë, wal-mustaghfirin bil-ashar, edhe ata që kërkojnë falje para agimit mëngjesit, në kohën e syfyrit. Pra ja cilësitë e tyre. Andaj, kush don të bashkangjitet karavanit të shpëtimit, let i zbaton, let i realizon jetën e tyre këtë cilësi. Let shë. A është nga ata që shpenzojnë kur janë mirë dhe kur janë keq? A janë nga ata që e kontrollojnë vetveten gjatë ndërimit? A janë nga ata që u afalin njerëzve? A janë nga ata që bëjnë mirë të cilët Allahu i don? A janë ata që kur bëjnë imoralitet ose i bëjnë zullum vetvetes, pendohen edhe kërkojnë falje nga mëkatet e tyre? A janë nga ata që luten Zotin Gjeneshanu për falje, edhe për xhenet, edhe për mbrojtjen nga xhenemi? A janë nga durimtarët? A janë nga të vërtetët? A janë nga adhuruesit e mëdhej? A janë nga shpenzuesit për Zotin? Edhe a janë nga ata që kërkojnë falje në kohën e agimit mëngjesit? Për këto janë cilësi veti që na duhet t'i përvesojmë, nëse dojmë t'i bashkangjitemi karavanit të xhenet lidhe. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, siç tregon Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, yaqulu Allahu ta'ala, Zoti ka thonë, a'adattu li ibadiy salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Zoti ka thonë, kam përgatitur për robët e mi të mirë, të devotshëm, bamirës, atë që syri se ka pa, as veshë se kanë dëgju, e as që ja ka paramendu zemra e ti. Kështu, kjo është dhe thot dhurata, të cilën e ka përgatit Zoti, aq dhurat, që s'mundesh ta imagjinosh, pra një surpriz i vërtet, a e dini se kur vinë momentet e dhuratave, a momentet e dhuratave të muslimant janë bajramet, jo festa tjera që për fat keq rinia jonë, bëhet gati të festonë si kurse është viti ri e kështu më rath. Jo, bajrami është dit e festës edhe dit e madhe ku Zoti u ajep dhuratën e vetë besimtarve. Mirë po zakonisht njëzit kur presin dhurata, andaj edhe tani kam fillu të përdorin këtë term surprizë, që do të thotë dhurat në befasi e pa pritun, e pa parashikume. Surprizi i vërtet është dhurata që ka përgatitur Zoti Gjereshanu besimtarët e devotshëm. Sa nuk mund ta imagjinon se çfarë shpërblimi është ai. Andaj aq sa e madhe është do të thotë pa parashik, mos pasja mundësi për ta parashikuar dhuratën, aq më shumë i shtohet ëndja për të ardhur ai momenti ku do t'ja jap dhuratën. Shef çka ka mrena. Edhe keni pa, kjo zakonisht do të me fëmijët, po edhe me njerëzit e mëdhej, ato që kanë pak më tepër emocione, edhe që kanë normalisht afri mes njëri tjetrit, kur ta bish një dhuratë në befasi pa prit, me hapin e parë, hap ta shoh se çka është ajo. Ajo dhuratë e papritur që ka ardhur, do të thotë në befasi. Andaj edhe kjo është dhurata që ka përgatitur Zoti për neve subhanallahu teala, surprizë. Ka të regu se kam përgadit për robët e mitë mirë, atë që syri se ka po, veshë se kanë dëgju, atë që mund të imaginon në zemrë e besimtari. Surpriz i vërtet. Bëhu gati. Prite më ëndi atë dit, veprop që të vjen ajo dit, kur të marrësh surprizin nga Zoti Gjeleshanuhu. Thot, pas të në vazhdim, Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, dhukhran belhu ma tara'akum Allahu alayhi, më shikoni atë që juve ka tregu Zoti, mendoni për atë që akoma nuk va ka tregu, e nëse doni lexoni ajetin Kur'anor, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati ayun, shpirti besimtar nuk e din ato gjëra që ja kanë fshef knatësiat e mëdha që ja kanë fshef besimtarët që nuk e kanë tregu. Pra do më ka shumë elemente që na i lexojmë Kur'an edhe kënaqemi kur i përmendim. Edhe gëzohemi se do të takohemi me to. Mirë po, shumë gjëra tjera, Allah i ka mëshef edhe i ka lënë surprizë
për ne që të gëzohemi, të argëtohemi atë ditë me gëzimin më të madh, me argëtimin më të madh, të kremtojmë atë ditë me kremtimin më të madh, të festojmë atë ditë me festimin më të madh kur të hyjmë në xhenet. Do të thotë kjo është festa e madhe. Kjo është bajrami i madh. Kjo është kremtimi i madh. Kjo është harreja e madhe. Kështu është argëtimi më i madh edhe lozja më e madhe hyra në xhenet. Andaj ato surprize i ka lënë Zoti Gjeleshanu për atë ditë kur do të hyjmë në xhenet. Këtë hadith e mori vetë Bukhariu dhe Muslimi. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë nga Sahel ibn Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Mawdi'u sawtin fil janna khairu min ad-dunya wa ma fiha." Hapësira në xhenet, hapësira sa e kaplon një shkop i thjesht. Një shkop, dhe shkop i çobanit, dhe shkop i plakut, një shkop, baston. Aq sa zem vend xhenet, kaq vend do thotë, sa zmundot me zon. Shembull me thon maksimumi 1 metër e gjysmë me 10 cm ose 15 cm. Sa i vjen ajo? Aq hapësirë e madhe. Themi prafërsisht, ndoshta i vjen një 30 metra, 30 cm katror, prafërsisht. Aq vend xhenet është khairun min ad-dunya wa ma fiha. Është më i mirë se dunjaja dhe çka kanë. A keni ndonjë njëtë mendoni çka do të thonë kjo fjalë? A mund ta kuptojmë na këtë fjalë? Ose si duhet mendojmë për ta kuptuar këtë fjalë? Po ndal atë mendon dunjaja, çka do të thonë dunja? Pra dunjaja është kontinentet këtë janë, me Evropë, me Amerikë, me Azi, me Australi, me Oqeanë, me Kretë. Edhe kjo botë, që ka pasuni, bugjetit e shteteve, ari sa ka, naft sa ka, margaritar sa ka, dhe thëtë, kretë kjo është dunjoja dhe që ka në te. Janë pasuni, së mundet numërohet. A është është? Së mundet numërohet. Se aqë zero të mdoja bon që nuk mundet me shkuprese me i thy për kumë i disë sa, për 30, për 40, për 50, zero, sa zero do t'jesim mas tëre. Qajot pasuri, kret, miliarda, triliarda, nuk e di qëfar emërtime matë mëdhoja ka për cifrat e mëdhoja, kret ajo nuk është as një send për balë 30 cm katror në gjenet. Kjo është gjeneti, lëze. Pra më ndoti nëse që mundësi zoti me fitu moshën për gjenetit. A do të mundëson? Do të mundëson. Nëse jenë binartë, e respektoni Allahun edhe respektoni pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Nëse ne këto të binar do të fiton se besimtari i fundit që do të hyjë në xhenet, do ta tregojmë inshallah ndesën e kaluam. Ndesën e ardhshme falni. I fundit do të fiton sa herë sa është dunjaja edhe 10 herë më shumë. I fundit. Inshallah Allahu na mundson me hyjë në xhenet e me prjetu këto knasinat. Nuk kemi na dëshirë me të dera e xhenetit. Inshallah ne vëna firdosin më të lart. Edhe këtë hadith e Muhamedit Buhariu dhe Muslimi, një hadith tjetër, më të cilin do ta përfundojmë na. Anas radiallahu anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ghadwatun fi sabilillah aw rawhatun khairun min dunya wa ma fiha." Të dalim mëngjes në rrugë Zotit ose të kthehemi nga rruga e Zotit, nga lufta në rrugë Zotit, është më e mirë se dunja edhe çka kanë te. "Wa laqabu qawsi ahadikum aw mawdi'u qadamin min al-janna khairun min dunya wa ma fiha." Edhe të kesh xhenet sa është sasia e një shigjete, ose një harku, sa zë një harku, aqë vend kesh gjenet, ose sa të mdojsh një kam gjenet, është ma mirë se sa dunjoja dhe që kanë te, walau enë mërat e min nisa e ehli gjenne, edhe po qëse një grua nga banor të gjenetit, i talat ila ehli ardi, le adhaat ma bejnë huma, po të shikon te tokën e banor të tokën, dhe të ndryqon të gjithë rruzën të tokësorë, ولملأت ما بينهما ريحا او تنبشت مسجلت توكس كيت ما اروم تكانشمه ولا نصيف على راسها اذا شامين كي كون بكوكن اساي خير من الدنيا وما فيها اش ما امير سي دنيا اش كونته برا كتو ايته اذا كتو حديثه يان ستيمولانس اي ميافتوشم بر ني بسيمتارت ك تباشكان جيتيمي كاروانيت تا شپوتيميت اذا تفيتيم كتا دورات اذا سوربريزات مضايا غا الله سبحانه وتعالى لوسم الله Në banë nga ta që dëgjojnë edhe për kësa që dëgjojnë përfitojnë edhe izbatojmë njëtën tonë të përdishme. Lusim Allahun të në mëson gjenetjen. Lusim Allahun të në mëson gjenetjen. Lusim Allahun të në mëson gjenetjen.